Skënderbiu do të ketë një ndër stacionet e fundit Tiranën, në ndeshjen e së ditës të vlefshme për javën e 28 të Abisnet Superiores. Korçarët janë në pikën kritike në kampionat me 20 pikë në 27 javë, në fund të klasifikimit, dhe për ta shanset për qëndruar në Superiore javë pas jave po minimizohen. Me Skënder Gegën në pankim për 3 javësh kanë arritur të marrin 3 pikë gjithsej, por që nuk kanë mjaftuar për të besuar më shumë tek qëndrimi, pasi kundërshtarët e tyre kanë arritur të fitojnë dhe janë shkëputur. Po unë jam i mendimit që asnjëherë futbolli nuk vjen rezultatet pas padë lojë të mirë. Kështu që shkojmë paralel të gjitha bashkë. Megjithatë, kjo është situata, do më ndonë që të marrim maksimumin, të japim maksimumin. Ju keni pa kampionatit, pikët, nuk janë ato që tregojnë ndoshta edhe vendosjet e ekipeve. Kështu që me gjithë respektin për Tiranën dhe për atë që ka bërë gjatë vitit, ne do shikojmë vetëm hallin tonë, shtëpinë tonë. Ndërkohë Tirana u thon drejt Korçës pa ndonjë presion të veçantë, në një kampionat që po e çon drejt titullit të 26 kampion, duke qenë se fillon këtë fazë të katërt me 14 pikë më tepër se sa vendi i dytë. Për nënbesimin kemi punuar gjatë gjithë kësaj kohe, sepse jemi të koshient që pse ka shumë pikë në lojë dhe ne duhet të marrim pikët tona për të siguruar titullin. Edhe kështu që nuk besoj se do të ketë shenja në nënbesim për kundërshtarin, duke ditë që kundërshtari ka dhe jeta vdekje ndeshjen e nesër. Kjo do të jetë ndeshja vetëm e së dielës, ndërkohë që Dinamo do të mbyllë javën e 28 me përballjen ndaj Kastriotit ditën e hënë. Një tjetër duel mbietese. Të gjitha këto takime të kampionatit shqiptar do të keni mundësinë të ndiqni drejt për drejt dhe ekskluzivisht në Digital.